Punën në kuvend e filluan më herët se që e kishin planifikuar për këtë sesion. Por njësoj si kur deputetet e partive opozitare nuk vepruan deputetet e shumicës parlamentare. As njëri nga deputetet televizijës vetëvendosje nuk u paraqit në seancën e jashtëzakonshme të thirur nga opozita për të debatuar lidhur me furnizimin e tekseve shkollore për nxënësit e cikleve fillor dhe të mesëm të ulët. Pas më shumë se gjysmë ore vones nga kabineti qeveritar në sall erdhi vetëm ministri i Arsimit Arbërien Agafci. Edhe pse seanca nuk u mbajt për mungesë korumi, deputetëve ju dha fjala. Duke folur në emër të grupeve parlamentare, mos mbajtjen e seancës deputetët e quajtën ikje nga përgjegjësia. Por a ka diçka më turpshme se so ikja e shumicës, ikja e qeverisë? Prej kujt po ekni? Prej Albin Kurte të dëbosh, prej kujt po ekni? Besoni ose jo, ky vit ka me u përmbyll, edhe na kemi me qenë dëshmitar se cili prej nesh, që ka me pas në se cilin klas, në se cilin shkollë të Kosovës, fmi të cilët deri në fund të vitit nuk kanë me pas komplet librat. Mungesa e guximit për të balafasuar me të vërtetën. E vërteta është se kudo, në cilin sektor, që kjo qeveri dhe kjo kryeminister ka prek, aty ka qenë dështimi. Për t'i treguar arsyet e mos pjesëmarrjes në seancën e SN-s, disa deputet televizijës vetëvendosje mbajtën një konferencë për media. Ne konsiderojmë që vetë pjesëmarrja jonë në një seancë ku cilësohet si dështim, është për ligje dështimit dhe ne kemi refuzuar a priori që të marrim pjesë në këso seancash. Pra ne duhet të presim epilogun e këtij procesi. Deputetët opozitarë thanë se debati për libra do të mbahet në seancën e parë të këtij sesioni.